Ndodh tragedia, foshnja 5 muajshe qëllohet me armëzjarri në kokë. Një foshnje 5 muajshe është qëlluar me armëzjarri në kokë mbrëmjen e së premtes në Chicago, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas mediave të huaja, foshnja ndodhi në sedilin e pasme të një makine në momentin tragjik kur u qëllua nga arma e zjarrit. Mësohet se autori qëlloi foshnjën nga një makinë tjetër, për fat të keq foshnja ndroi jetë në spital. Nga ngjarja e përgjakshme ka mbetur i plagosur edhe një 41 vjeçar i cili po udhëtonte në një mjet tjetër. Sipas policisë së Chicagos, 41 vjeçari ka marrë një plumb pranë syrit. Deri më tani nuk ka asnjë të arrestuar. Megjithatë, mediat i bëjnë apel autorit të dorëzohet për të shpëtuar ndërgjegjen. Aktivistët dhe një kandidat për kryetar bashkie në zonë ofrojnë një shpërblim prej 5.000 dollarësh për çdo që ka informacione që mund të çojë në kapjen e autorit.